أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tëndëruar vëllezër të banishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisëm e falëndrojmë, atë e madhërojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun e falëndrojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit me të cilat madhënia Allahu Dhul Gjelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahu Dhul Gjelal, i cili është një, pa rival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa taala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në gjykimin. Të dashur vëllezër, në mësimin e kaluar filluam të flasim për një frikë e cila është prej pengesave kryesore në rrugën e njohjes të vërtetës dhe publikimit të saj. Njohjes të vërtetës dhe thirrjes në te. Guximi që në çdo vend, çdo kund, me çdo kënd me thonë të vërtetën. Pa marë parasysh sa ka me na kushtu kjo. E njëra prej pengesave ishte friga prej riskut. Dhe filluam në mësimin e kaluar të flasim mbi këtë çështje, se si friga për riskun bëhet shkak që shumë njerëzi të lajthitin, devijojnë, të largohen nga e vërteta, të mos dëshirojnë dhe të mos sakrifikojnë të njohin të vërtetën dhe të mos kenë guximin ta publikojnë atë, por e mojnë vete. Po e di që kjo është tamam, ama une kam interesat e mija dhe tash për hatër të interesave që i kam, s'mund ta publikoj të vërtetën që e kam kuptu. Dhe gjitha nivellet e vërtetë, qoftë rafshin fetar, ajo që na e dim që është ma e sakta, qoftë në rafshin e jetës shoqërore. Andaj, friga për riskun bëhet pengesë që njerëzit të bëhen burra, që njerëzit të bëhen guximshëm, që njerëzit të bëhen musliman hakikat. Pse? Ka kalkulime, ka interese, të cilat interesa i prishën nëse ti e thu të vërtetën edhe e publikon atë si të vërtet, edhe pse kjo ndoshta i aprish qefin dikujt. Që të vim të pjesa e dytë e kësaj teme, friga për riskun, pse Allahu Dhul Gjelal gjithë njerëzve nuk u ka dhonë furnizim të barabartë? Pse këtë njerëzit si ka bo fukara, pse këtë njerëzit si ka bo mesatar, dhe pse këtë njerëzit si ka bo të pasun? Edhe sikur se e dim na, edhe e shohim vazhdimisht, edhe mbrenda familjes, edhe mbrenda shoqërisë, njerëzit janë nivele, shtresa. Dikush është i varfën, dikush është mesatarisht i varfën, dikush është mesatarisht i pasun, dikush është i pasun, dikush është shumë i pasun e kështu me radhë. Kjo ka ndodhë vetë vetë ju, apo me caktim Zotit? Jo, me caktim Zotit. Edhe këtë gjë, dalimin e njerëzve në aspektin e pasurisë, e ka caktuar Allahu Dhul Gjelal për urtësit e shumëta, të cilat i përmen madhënia e tij subhanahu wa taala në Kur'anin fisnik. Dhe thot Allahu Dhul Gjelal në surën An-Nahl ajeti 71, Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rrizqi. Allahu i dalloj disa prej tjerve në furnizim. Fa men ledhina fuddilu bi raddi rrizqihim,
E ata që Allahu i daloj me furnizim, ata nuk mund të kthej mbrapa këtë furnizim për Zotit. Ala ma meleket e imanuhum fahum fihi sawaun. Edhe në atë që ata e posedojnë, janë të barabart, e fe bi ni'metillah i e gjhedun, e dhuntit e Allahut ata i mohojnë. Do thot, dalimin në pasuri, në furnizim, është vendimi Allahut, dhe këtë vendim të Allahut njerëzit nuk mund të kundështojnë, duke tentu që të bëhen të barabart gjithsesi. Edhe lidhje me këtë, na sot kemi edhe koncepte filozofike të mëdha në botë. E kemi për shembull më një anë kapitalizmin edhe në anën tjetër komunizmin. Që kapitalizmi jep përparësi njerëzve që kanë kapital, që kanë pasuri. Dhe ata e vendosin atë që ka me ndodhë me shteti ku jetojnë ata. Sikur se e dim në asot për shemëll, shtetet më të mëdha të botës udhëhiqen prej politikanëve të cilët janë në ndikim të drejt për së drejti, apo në mënyrë, dhe më thonë, të zhdrejt, indirekt që themi na, nga ata që i kanë ndorë parët, pasuri. Adhe dihet familje të mëdha botnore që kanë banka, e kanë industri, e kanë fabrika, ata ndikojnë në mënyrë të direkt apo indirekt në formulimin e politikave të shteteve të mëdha. Edhe kemi përball komunizmi që mundohet t'i barazon njerëzit, gjithë qenë të një nivelit në pasuri. Që pa dyshim as e para, as e dyta nuk janë konceptet natyrshme. Me vetë faktin që janë konceptet njerëzore, ata, ose ato konceptet nuk mund t'i din hollusisht edhe detalisht të gjitha aspektet e posedimit pasuris dhe zhvillimit në pasuri, andaj i kanë mangësit e veta. Koncepti islam nuk ofron as komunizm që këtë janë të barabart, po as u alejon njerëzve të pasun me vendosë për shteti ku jetojnë edhe dvarfurit. Po shteti islam, nga koncepti i Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, udhëhiqet prej të diturve, akademikve, jo prej të pasurve. Andaj këshilli, bordi që udhëhet shtetin, që quhen ahlul halli wal aqd, ata që do thotë i lidhin, i marrin vendimet, dhe ata që e marrin vendimin për me zgjidhë gjërat, janë të diturit. Janë të diturit. Dhe në konceptin islam, të votuesve nuk janë të barabart ata që din me ata që nuk din. Edhe vota e akademikut është më e madhe se vota e një votuesit thjesht, i cili manipulohet me një thes mill, ose me një premtim të rrënshëm. Sikur se po e shohim tash, domethënë që ndodh faktikisht anë mban shteteve ku jetojmë na. Andaj edhe tek puna e pasurisë, Allahu i madhërishëm, kush ka pasuri, sa të ka, le të ka 2.5% zekat ka me dhënë. Nuk është sikur se shtetet perëndimore që kanë sistem socialist edhe kanë tatim pozitiv i quhet. Domethënë sa më shumë të rritet pasuria, aq më shumë shtohet edhe tatimi. Që normalisht kjo është padrejti ndaj punës që e bën një industrialist i madh, se ai edhe rrezikun e ka të madh për ta fituar fitimin e madh, e ti shkon jashton tatimin, e ai që është dëmbër dhe nuk punon, aty jep ti ndihmë asistencë sociale, edhe ai 30 vjet asnjë ditë punë nuk e ka. Siç ndodh disa shtete domodin të Evropës. Jo, te na muslimanët kush punon e ka pasuri miliarda, le të ketë 2.5% borx i ka shtetit. Zeqat me dhonë. Tjetat i ka sadaka për zemrës e ti të mirë. Po edhe këtë zeqat që e jep, nuk e jep pare, nuk e jep asistencë sociale, për e merë edhe e trajnon, i hapë vend pune, i blenë maqina, kryesore si shtetë, do dhëtë e bën edhe atë zeqat dhënës. Jo, me metë ai grupë njerëzdorë, do mëdhonë që vetëm thithë të mira nga shtetje dhe nuk kontribuon asgjë për zhvillimin e shtetë. Andaj, kjo është ajo që dërgon Allahu Xhallahu në këto ajete. Se risku është i ndarë me dallime për njerëzit, siç e ka caktuar madhnia e Allahut me urtësinë e vet. Edhe pastaj do të vjen shalimi pse ky dallim ndodh mes njerëzve. Thot Imam Shaukani rahimullahu taala duke bërë tefsirin e këtij ajetit, thot Allahu u bëri të ndryshëm sa i përket furnizimit e dikujt i dha më shumë sa që
një njeriu i mjafton pasuria që e ka, pasuria njeriu që e ka i mjafton mija e mija njerëzve, dhe normalisht tjetër i angushtoj sa që nuk mund të gjithë siguron as kafshatën e gojës, përveç se ndoshta duke e zgjatë dorën edhe duke kërku për njerëzve tjerë. Thot Imam Kurtubi, rahimullahu ta'ala, Allahu disa njerëz i bëri të pasur për juve, disa të varfur, disa i bëri të lirë, disa i bëri skleva. Andë kjo është vendimi Allahu dhu gjelal që të ketë dalime në aspektin e pasurisë të njerëzit. Edhe kjo pastaj i jep kuptim angazhimit të njerëzve. Edhe normalisht i aqel derën pasanikut me knatë shpirti duke nimu të varfurin, dhe normalisht bëhet shkak që i varfur tjetë mirë njëzë dhe të pasurit, po pastaj edhe dvepron të punon, gjenë rrugë për ta siguru kafshatën e gojës dhe furnizimin e ti. Qa është rëndësia e kësaj? Këtë e tregon Allahu subhanahu wa taala në surën Eshura, ajeti 27, ku thot: "Walau basat Allahu rizqa li ibadihi labaghu fil ardi walakin yunazzilu biqadri ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir." Po donte Allahu që jep furnizimin gjër e gjatë njerëzve, ata do të bënin zullum tokë. Por zbret me mas caktuar sa që donë Allahu dhu gjelal. Pse? Sepse a i holësisht i shef edhe i din njerëzit. Këtë që e thot Allahu dhu gjelal ishte ajo që tentuam të shërejmë na. Para mendoni, nëse këtë njerëzit, këtë vendin ton janë të pasur, se pasuria zakonisht e bën njerin me undijin që është i fuqishëm, edhe kjo e bën atë mendje madh edhe arrogant. Edhe zakonisht njerëzit e pushtetshëm dhe të pasur nuk durohen me zveti. Për dallim prej fukaras, fukaraja është modest, jo që s'mundet me u ballafaqu me një të pasur, mundet. Se fundi-fundit kjo e ka një shpirt edhe ai një shpirt. Bile-bile ndoshta kjo i varfri mund me qenë fizikisht ma i fort sa i pasurit. Ama nga shkaku i varfris është modest, edhe i kbelave, se nuk e ka mendje madhësi, nuk e ka dves i cili e shtim me bo gjeste të ofendimit dhe nëshmimin dhe tjerve, e dvjen dheri të përplasja. Ama ai që ka pasuri dhe që ka pushtet, zakonisht është mendje madhë, është arrogant, është i vrasht. Dhe pramëndoni kitë me qenë njëtës një kategorinë. As kusht, as kënd se durat. E do marisht, si që të Allahu le bagahu fil ard, do të bënin zulum të madhë të tokë. Andaj Allahu dhu gjeri ka nda njërzit, ka pe gjithë dhe ka dhonë atë sa duhet. Sot atë pasurit janë ma shumë botë atë varfurit. 10% e botës e ka pasurin dominante. 90% e botës, në mund 10% botës ka 90% pasurisë. Dhe 90% njerëzve kanë 10% pasurisë. Kështu është prafërsisht sipas statistikave domodin të botës. Pse se paramendove pas më shumë të pasur. Çfarë zullumi do t'i bëshin njerëzve? Andaj Allahu xhelal zbret prej pasurisë mas caktuar sa don Allahu atë sa ka nevojë me pas pasurinë tokë. Thot Imam Al-Kathir rahimullahu taala, po të kishin pas të gjithë pasuri të madhe, kjo do të bëje shkak që ata të bëjnë zullum, e të ishin tiran, e të i bënin të tregonin me ndje madhësi njëri ndaj tjetërit. Gjithashtu për urësive të dalimit të njerëzve në pasuri, është që të vendosin njerëzit në shërbim të njëri tjetërit. Si, po i pasuri do të ketë nevoj për njerëz që punojnë për te. Edhe këta kanë me shërbit pasurin, që ajtë pasurotë. Se njeri vetë mund nuk pasuru. Ai që ka fusha për shembull, ai që ka fabrika, ai që ka dyqane, ai vetë smundet mi punu këtë fabrikat edhe dyqanet, i duhen punëtor. A në këtë rast punëtorët e shërbejnë pasanikun që të bëjë pasuri. Po edhe ai i pasuri e shërben popullin duke u qelë vende pune, duke u siguru kafshatën e gojës, edhe atë ta fitojnë me ndjerës, me merit, duke u dhonë paga meritore. Po normalisht duke i ndihmu pas edhe ata që kanë dëshirë me punu për smujnë, ose janë invalid, ose janë smur,
ose janë të ri, ose ashtu ndryshme. Andaj tash kështu në këtë formë, vendoset populli se cili në shërbim të se cilit. E ku na e shërbim njëri tjetin, atë krijojmë mes neve çka? Dashuri. Krijojmë mes neve çka? Respekt. Krijojmë mes neve çka? Mëshirë. Andaj shoqëria do më dhonë, e këtil muslimane është shoqëri e lidhën ngushtë njëra për tjetrën. Edhe si lidh interesi i material. Se shkoni, themi na në shërbim. Nuk e shvizdoni pasuri dë varfurin, po as i varfurin nuk e ke shpërdor mundësin, po e shërbim njëri tjetrën. Edhe normalisht kjo krijon raporte të dashurisë, ashtu siç edhe ndërtohet shoqëria islame mbi parimin e vëllazërisë islame të sinqertë edhe të vërtetë. Për shembull, kohëve të fundit keni pa se shumë fabrikant të mëdhej, për shembull pas një kohe që ka zhvillu biznesin e vetë shumë, e vendos që një pjesë pasurisë private të ja shpëndon punëtorëve. Ose të ja shpëndon si aksione punëtorëve. Para mendoni ata punëtorë çfarë mendimi kanë pas për atë gazën ku punojnë ata. Normalisht se ata kanë më qenë minjos, falëndëruese dhe ata s'kanë me llogaritmo si gazë, si shef, si punëdhënës, por kanë me llogaritë si një vëlla më të madh i cili kujdeset për këta të tjerë që punojnë në fabrikën e tij. Thotë Allahu dhu gjelal, duke të regu urcin e shërbimit të njerëzve njëri tjetrit, a hum jaksimu në rahmet e rabbik. A ata njerëzit e ndajnë mëshirën e Zotit, edhe në këtë rast Allahu dhu gjelal, pasurin e mërtej mëshirë. A hum jaksimu në rahmet e rabbik. A ata njerëzit e mari për sipër i rasin hund, ta ndajnë rahmetin e Zotit si dojnë ata, thot, nahnu kasemna bejnehum me ishetahum fil hajatit dunja. Thot Allah, ne, jemi ata që endajnë jetesën e njerëzve njëtë në kësaj bote. Na, Allahu endajnë jetesën njerëzve, furnizimin e tyre, mënyrën se si kanë mjetu ata, nivellin e pasurisë, varfrisë e kështu më radhë, në jetën e kësaj bote. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din derajat. Dhe pastaj na ingrisin disa mbi tjerë në gradat të lojlojshme. Si që e përmendëm në fillim, do nuk janë këtë njëzit një nivel. Edhe të varfënia ka nivele, edhe të shresa mesatare ka nivele, edhe të shresa e pasën ka nivele. Nuk është i njëjtë e që ka 1 milion, ma që ka 1 miliard. Sa është dalimi? 999 milion. Do nuk është njëjtë me pasë 1 milion e me pasë 1 miliard. Nuk është njëjtë me pasë 100.000 dhe me pasë 1 milion. Nuk është njëjtë me pasë 1 miliard dhe me pasë dhe thot 10 miliarda sa i kanë dhe më thonë pasanikt ma të mdhejt botës sot. Pas ka dhe më thonë grada dhe kështu thotë Allahu Gjelal, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din derajat, e ngrisim disa mbi tjerë me grada të shumta. Pse? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un, që të jenë njëri në shërbim të tjetrit, apo se disa t'i kenë në shërbim tjerët, edhe si kusht e shërbim pak më herët, të mund gjithë e shërbim njëri tjetë në formën e ndryshme. Por shërbim një pasun që ka një palat madhë, me 10 dhoma, e me disa kate, a i vetë, edhe familje e vetë, gruja dhe fëmijët e vetë, se në mirëmbajnë. Duhet patit me pasë një ekip pune që kanë me mirëmbajtë shpijen. Në shpijen e vetë, se në mirëmbajnë, jo ma shëmë se kjo. Andaj, kur të bëja e pasuni, pa, vetë parja nuk punon. Dhe me pas njerës, që ajme parët që i ka, ti punëson edhe ata të kujdesën, në më dhëmë për shpineve, e më slasin për punë të tjera të mëja që i bën e njeri. Andaj, Allahu dhe gjaj ka bën njerëzit grada, që të se cilit vendosit në shërbimin e tjetër. Thot imam Abdurrahman e Saadi, u rahimullahu ta'ala, kjo është ajeti 32 surën Zuhruf. Thot le të sawa nase fil gina, po të barazoheshin njerëzit në pasuri. Walam yahtaj ba'dhum ila ba'd, et mos kishin nevojë njerëzit për njëri tjetrin. La ta'attala kathirun min masalihim wa manafihim, shum interesa dhe dobi do të zhdukeshin. S'ka kuptim më jeta. Nëse janë këtë vafrin se këtë pasur, askush nuk e shërben askënt. Ama ky dallimi krijon do thot lloj-llojshmëria, diversiteti, dalimin, situata dhe në pozita, kryon qka laramani edhe normalisht entuziasm
edhe energji për të ecë përpara. Të muslimanët, normalisht se i pasuni nuk lejon që pasuria të bëhet qëllim njëtë. Dhe ai më shumë gëzohet kur jep, se sa kur grumbullon. Pse e di se ajo që e grumbullon këtu dhe harxhon për vete, e harxhon këtë botë dhe nuk ka kurrë sen prej saj. Si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejse mi malike illa ma enfekta u hahuna, au hahuna, au hahuna, au hahuna. Pasurje jote është vetëm ajo që ti e ndonë djathë, apo para, apo në të majtë, apo mbrapa. Vetëm ajo është e jotja. Këtë tjetën që ti hargjën për vete, ajo së është e jotja. Se më e ke hargju ajo, ka marë fund. Ama atë që e jep, ajo të ngeret. Andaj, muslimoni i pasun gëzohet me të madhe, kur i jepet mundësia dhe rasti me ndimu diken që ka nevoj. Nuk gëzohet i varfuni, nevojtari, kur me ndimën nga i pasuri, sa gëzohet i pasuri. Kështu është tek muslimanët. Andaj, muslimoni e jep sadakan dhe e fsheh. Që mos ta kupton as dora e djathtë që ka dhonë e majta. Edhe në këtë hadith, këtë formë ka urtësi. Se zakonisht muslimani jep me djathtë. E ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e din e djathta çka dha e majta. Pse ai duke im shef sadakon nuk po jep me djathtë, se njerëzit shikojnë dorën e djathtë që ka me dhonë. Edhe kur dha me të majtë që tjet ekstrem e fshert. Se me dhonë me adorsi se presin njerëzit që ka me dhonë. Edhe normalisht plus edhe ajo që ishtë me qëmajt edhe ajo është e fshet. Kjo është do thot koncepti i muslimanëve në punën e ndihmesës apo shërbimit të varfurve. Mirë, tash me pas pasuri shumë, është nder, a me qeni varfur është nder, që a menoni? Fatkesi shumica njerëzve sot, me ndojnë me pas pasuri, s'ka ma mirë. Edhe këtë muabeti, këtë brenga, këtë gajlja, këtë situata është si të bëjmë pasuri. Edhe kjo është breng, ka qenë edhe maharët, është edhe ka me qenë. Mirë për parashmet pyetja, ata që deri dje s'kishin, e sot bënën miliona, a janë të lumtur? A janë të qetë? A janë të rahatshëm? Andaj, nuk është puna sa ki, është puna sa knaqësh me atë që ki. Sa ka bereqet ajo që ti e ki. Sa të shërben ajo që ti e ki. Se ka njerëz kanë shumë, me për nuk janë të knaqën, nuk janë të lumtur, ajo që e ka nuk e shërben. Nevoja që i ka ky, ajo pasuri nuk ja plotëson. Andaj, do të, kur mendoj njerëzit se me pas pasuri është nderim, e me qenë i varfër është në nënshmim, e përmend këtë situatë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an në surën Fejr. Që thotë Allahu Subhanahu Teala? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan kalla. Shikoni çysh e kupton njerëzit situatën. Thot Allah subhanahu wa taala e përmend njeriu, thot njeriu kur e sprovon Zoti edhe e nderon e jep dhunti, jep pasuri, e thot njeri, Zotin kanë deru. Kam, bol, kanë deru Zotin, bol kam. Thot e tjetri, kërë së përvën Zotin, jep pak pasuri, thot Zotin kanë në nëshmu. Kështë njëzit me nëjë. Kujt i ka dhonë pasuri Zotin, e pas kanë deru. Kujt i ka dhonë pasuri Zotin, e pas kanë në nëshmu. Që thot Allah, kella, asë si, kësë është e saktë. Mas gabo me mendu se kujtë Allah i ka dhënë pasuri e ka nderu. Dhe kujtë Allah i ka dhënë varfëri e ka nënshmu. Jo, e kundër ta ka mundësi me qenë. Allah diku t'i jep pasuni edhe me atë pasuni e nënshmon. Diku t'i jep varfëri, ama e varfëri e nxjerr faqe bashkë. Për shembull, sa e sa kryetar, zullumqar, tiran, diktator në botën arabe, në botën islame. Miliarda kanë. E fundit ishte për Gaddafin 200 miliard pasuri që as ajo në institucioni Forbes që matë sasin e pasurisë që e kanë njerëzit nuk ka ditë se sa ka. Për flitej se në momentin kur ndodhi dërzimi i Gaddafit 200 miliard pasuri. Shka ndodhi me te? Unë në shumë, e keni pa gjithë ju si ishte i fundit.
njëjtë për shumë krijetarë tjerë, tash mos i përmendim me radhë, me miliarda pasuri, mirë po të nënçmum, kërkosh nuk i da ata, kërkosh nuk mendon mirë për ta. Mirë po, një musliman shqiptar, që punon në kompani publike higjena e qytetit Shkupit, duke pastru rrugët e qytetit Shkupit e gjen pasuri prej 30.000 eurove, për trafërsisht. Edhe, kur e gjen pasurin, e kërkon pronarë dhe shkon një qënë. Ky punëtori i thjesht, i cilë nuk është një pasën, i gjenë 30.000 euro pare që për te, janë 10 vjetë punë. 10 vjetë punë. E li pronarin edhe ja qënë. Edhe momenti kër e gjenë pronarin, për te është gëzimi malë, pse e rujti zoti mështë mërë pasurin e huj. Edhe ky shku në gazeta për te, e përmendin hoxalartë atë, e përmendin këtë Shkupi atë, pse është rast për ta përmendin për të mirë. Ta shkush është inderum, kush është i nënçmum. A i miliarda, i nënçmum. Ki i varfën, putor i kraut, mi po i nderum. Andë nuk është pasuria vetë vetio e që nderon. Pra atë shka këtë dashur vlezër, kam qef, edhe ju, jo veç për vete, po edhe për tjerë ta kuptoni, se jo a i që ka pasuri duhet nderohet. Po a i që pasuri ti e fiton me djerës, edhe hargjon ku duhet, a i duhet nderu. A që e fiton me djerës edhe jep zëqatin, jep sadakan, dimon, a i du në deru. Sepse ja shovin hajrin shumë familja ti. Jo shdo pasunik, a i pasuniku që e ka fitu pasunin me hajni, me mashtrim, me tradhti, me hile, me keq përdorim pozitës, pushtetit, me abuzim me të mira publike, me abuzim me të mira dhe pasurit pushtetit, a i smeriton as laft, as nderim, as respekt. Për kundrazi, një varfër i cili është një varfër, ama është i ndershëm, nuk vjedh, nuk rren, nuk mashtron, nuk bën asnjë hile, asnjë gabim, atë na duhet me nderuar. Pse e them këtë? E them pasi që për shembull me qenat në një mezhlis në shtëpia tona, se elhamdullah xhamia i ka rregulluar vetë renditjen. Kush vjen i pari hin saf par, s'ka lidhje kush është. Ama me kohë për shembull në shtëpia tona, kur hin një i varfur, kur kush lëviz për vendit, jep selam i varfur edhe ullet dikun ka qoshi. Ani se është ndeshë shëmaj, ani se është punëtor, ani se është dhe më thonë bujarë, është fisnik, është njeri i pastër, i kulum, njeri dhe më thonë i devotshëm, që sabaj si ik në gjami i kur, për shemut. Ama ku kush nuk qodë mi bo ven, ku ka ven ullet. Masa ti vjen një i pasën, si ka fitu pasunim, thamna, me hajni, me mashtrim, me plashkitje, me keqpërdorim pushtetit, me 100.000 zeza. Këtë me zhjizi qonë, hajde, hajde, bërëm. Hajde këtu, zotë një, jasë. Ku be me që në kretë venit? Pa e hajdut be, haj mashtrus, hajnë, që ishte e që në kretë venit atë? Ki tjetëri, indershëm, punëtor, me djerës të e fitu, këtë e len këtë hullët, e di që dhëtë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, të të rubë regjulin esh athe akber, ka njerëz të plunosun, të raskapitun, as kush nuk e përfil, as kush nuk i bën muabet, të të mirë po janë atë shumë të nalë të zoti, le akse me alallah, le e berre, mi bo be Allahu të pash madhin tonë, e bëne këtë hun, Allahu e bëne atë hun. Që kjo është burë, kjo është musliman, kjo është njeri i madh e i nalt. Jo hajdutat që vjedhin pasuri e pastaj dalin që është me gjisit. Fatkesisht edhe na jemi pjesmarës në këtë trajtim të padrejt njerëzës, edhe na, ku na vjen një i pasu, një qojmë i në komë, i bëjmë muabet, e me në ardhë një i varfën, as dy lafes, ja themi, pëse s'kena vakt, i me zandë. Ja shofim tesha, qëfar tesha vesh, ja shofim këpuc, qëfar këpuc vesh, ja shofim saatin, qëfar saati vesh, ja shofim kolarën, qëfar kolare ka, ja shofim kerin, qëfar keri ka, e pastaj normalisht edhe të tretimin një bëj. Ama me në ardhë me tesha të shkyme, me në ardhë dhe më thoni plunozër për punës, ama i ndershëm, i devotshëm, s'kina vakt për te. Pra atët për nga meri sallallahu alaihi wasallam, shërrul velime, gostia ma e keqe,
Gosti, se zakonisht gostia është gjë e lavdruar në Islam, të bësh një drek apo një darkë të cilish dashamir falefis e kojshi. Thot velimja gostia më e keqja është kur thirrën pasurit, alien pathir të varfurit. Sot ndonë për darsma. Shkojnë biznesmen dhe bëjnë darsma i thirrin kolegët e punës, zenginat. Ka krabon që e ka fukara, e haron me thirrë. Se është i prekupum muhabetin në rrugën e biznesit, qëfar muhabeti ka më bu për darsmën e ti. A e shirë që ta zbatoj e drecin të thire akraban, farefisin, që si ka pa me javë dhe me mujë, po edhe që ti gostize pak me nej dartë, mirë të hanë nej mishë, se ndoshta me javë dhe me mujë, nuk u bjerë mishë në dhamat juve. A në kjo që ka shërru lëvelime, pra qka këtë dashur vlëzër, unë edhe ju, duhet të kuptim mirë, se mos mendojmë se pasuria është nderin prej Zotit. Dhe të mos mendojmë se varfënia është nderin prej Zotit. Thotë Allah, kella, asesi. Asesi, pasuria nuk është nderin, e as varfënia nuk është nderin. Po varësisht se, si e shpizon atë. Nëse e fiton me djerës edhe argjën, ku është halal, është nder. Nëse je durimtar në varfëni, edhe je faqebar, edhe je ndershëm, edhe kjo është nder. Andaj, tëtë Allahu dhu gjelat gjithashtu, për të potencuar këtë, e jahsebu në ennema në midduhum bihi min malin vë benin, ata, këtë pasuri që va shtëjmë, edhe këto fmi që va japin, qëka i logarisin? Nëse arri lëhum fil khajrati, bella e shurun, që këto janë nëzitim për ka e mira, jo, thot, ata nuk janë duke e hetu, se shpesh herë Allahu i madhrishëm, u qonë njerëzve pasuri dhe pushtet, jo për t'i nderu, po për t'a ngritë sa më naltë, që kur t'a ndëshkon e denon, t'ja then qafën e t'ja then kurizin. Se dini shumë mirë, kur bjerë pini metre në naltësi, unë është me lëndu në njëjët kamës a në gjënjë. A më kur t'bish për 10 metre, unë është me thinë në krajë në kamë. E kur t'bish për 100 metre, e then edhe qafën. Andaj Allahu dhu gjera ka njerë disa ingrit, atë du menu se tu japë kratë, se kjo është nderim, e kjo është ka shkallëzim, ngritje që pastaj t'i vjen denimi, e kur t'vjen denimi që ajnë mos ketë mundësi me shpëtu asesi. Andaj thot imam në këthiri, rahimullahu ta'ala, inna Allah ju oti male men juhib, wa men la juhib. Allahu pasuri një jep ati që e don, edhe ati që nuk e don. Vë ju dhejiku ala men juhib vë men la juhib dhe jem gushtit ati që e donë dhe ati që nuk e donë vë innama lë medaru fi dharik e taatullahi të kulli min halen pa ajo që e ban njeriun me vlerën dy rastet është sa ti ki me respektu Allahun kur ki edhe sa ti ki me respektu Allahun kur s'ki pse se edhe fukaraja për shemull a është arsye që një i varfur për shkak se s'ka me vjedh, nuk është arsye. A është arsye një i varru sepse s'ka pasuni me punu me drogë, nuk është arsye. A është arsye një i varru sepse s'ka në të orvajtët e ti për punë me mashtru, nuk është arsye. Ande edhe ki që është i varru do t'jet i lavdrum atëhere kur do t'jet i ndershëm. Jo pëse është i varru. Po edhe tek ai presioni i varfëris nuk bëhet shkak që ai mi thyrë rregullat e Zotit. Ashtu sikurse edhe pozita e të pasurit, edhe ai gëzimi pasurinë që ka nuk bëhet shkak që ai mi thyrë rregullat e Allahut subhanahu wa taala. Andaj thot Imam al-Kathiri rahimahullahu taala, "Fa idha kana ghaniyan yashkuru Allah ala dhalik." Etë musliman si është kujt Allahu jep pasuni, ai vazhdimisht Allahu në falëndron. Është mirë njëz ndaj ti. E di se kjo është dhurat, begati, dhunti, rahmet i Allahu dhul gjelal. Jo aftësi e ti, jo fuqi e ti. Thot falë Zotit. Allahu në falëndroj, ai këtë pasuni që më ka dhonë. E nërmëri që e ka gajle sepse ai e dinë. E din hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot: "Yadkhuluna al-jannata fuqara'u ummati qabla aghniyahi bi 50000 sana." Fuqarat e ummetit tim hyjnë në xhenet para pasanikëve me 50000 vjet. Pse?
se i pasuri ka llogari, ka shumë pasoni. Min ejnë e ktesebtehu, wa fima anfaktehu, ku e ke fitu dhe si e ke hargju. Ka kohë, ka regjistra me veti, ka kalkulime, ka hesape, i varfun i s'ka. Robat e veta, shpijen e vetë, vetë, shku gjë ma shumë s'ka. Kësë do me thonë që i varfun i ka me qenë madarë si i pasuni. Kjojnë ma vonë, ama normalisht nësa ej e ka fitu me djerës, edhe ka dhonë zeqat, ka dhonë sadaka, ka ndimu, atër normalisht ajo janë ngrit i gradat edhe e ngrit lartë. Po edhe i vafri qka, jo me i dalë mentë që s'ka pasuni, e jo me thonë me bo kufrë zotin arrujtë. Ndëgjëjmë të kalumen ma shumë, po edhe tash herë pasere mua bete, kur pa të filua e fushata e shkuarjes të njerëzve tonë në gurbet, si refugjat në Perëndim. E disa, kur i kapke panika se shtetet ku kanë lip azil ekonomik, ka me i kthy prap, e ka me i refuzu, e s'ka me i majtë, shka bëshin ata? Pse, jo ishin të varfën ata shumë, po thjesht dëshin luksus matë madhë njëtë. Shkojshin në kisha e u regjistroheshin si katolik ose protestant, si njerëzit që kanë ndru fenë, e pastaj ndërhyke kisha dhe u rregulloi këtë dokumentacion në fjumë. Para me ndo, në çfarë niveli, do të e ka pru që ajo dëshirë për pasurinë njerëzit. Edhe pse e ka qenë aktrim se ata për një mes e kanë ndru fenë, ama bolla është në nënçmim që emri jot Hasan Hisen me figuru në regjistrë të kishës si njëri që ke qenë musliman e tash ke konvertu në jo musliman. E normalisht, pastaj i ki lesimet e duhura edhe i regulon dokumentacion. Tu ka shumë shembuj, nuk është një, plot ki, me dhjetë dhe me qindra. E normalisht kjo është nënçmim, në cilë nënçmim friga nga vafria. Tu mendu se ka me dek uni, tu mendu se kurs ka me qikryje, tu mendu se pasuria është gjëgjo. Ja, vallah. Aje që ka bo aj, është në qmim edhe ma i madhë. Vjedhe që e bën i vafru, është në qmim edhe ma i madhë. Hajnia, droga, alkoholit, punë të këqia, bastoret, komari që luët, janë në qmim e matë mëdhaja, se sa me qeni vafrën. Pasha Rabbul Aleminin. Me qeni vafru e i ndershëm e devatëshëm. Je ma i ngritun të Allahu dhe gjaja se me fitu pasuri me haram. Se me fitu pasuri me mashtrim. Se me tentu me fitu pasurin me mënyrat ndaluara që i ka ndalu feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj pasi që e bëm e sharum se do të ka dalim furnizim dhe kjo është urësia e Zotit për do të për të shërby njëri tjetrin dhe se pasuria nuk e nderon njeriu vetë vetë ju e asë nuk e nëshmën të varfurin tash për fundi përmendim edhe disa shka që shkurtimisht që i sjellin furnizimin besimtarit. Që t'i kemi parasysh të shkaqe, e të mundohemi të veprim si pas tyre, për të pas pasuri aq sa na ka me nënda Allahu Gjellal, por të jemi të knaqur ma të pasuri, e tjetë e bereqeshme pastaj për ne. I përmendim këtë shkaqe shkurtimisht, sepse çdo shkak për këtyre shkaqeve ka argumentet shumëta nga Kurani Fisnik dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po pasi që nuk është tema jonë furnizimi, por është tema jonë friga për risk, e cile bëhet pengesë me thonë haku dhe me itu me te, na i përmendin disa shkaqe që ta shohim, ta kuptojmë, se me qenë afër me pushtetin a bosh i pasur vetë vetiu, e me qenë larkë për pushtetit a bosh i varfën vetë vetiu, dhe se do të a duhet me çdo kush na me qenë afër me të pasur e të pushtetshmit që të jetë një të mirë apo duhet me qenë me hakun dhe të vërtetën. E para, shkaku i parë i cili na sjell ne furnizimin është zakonisht shumica prej neve do të thoshin puna. Puna është një prej shkaqeve që sjell furnizimin. Ama para punës është pështetja në Allahun dhe Xhelal. Ti pështetim Allahut. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ai që Allahut i mbështetet, Allahu atij mjafton. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Walau annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkul." Po që se do të mbështeteshit ju Allahut me një mbështetje të vërtetë.
do t'ju furnizonte, ashtu si ku se i furnizon shpenzët, dalin mëngjes nga foleja bark zbrazur, dhe kthehen në mbrëmje në foleja bark ngopur. Ti e bën sebepin, veç del pi shpije, bismillah, Allahu Dhul Gjelal pasaj ta kurdis suksesin edhe bereqetin. Quditësh, quditësh momentin që ti mas paku pret thirje, mas paku pret mushteri, qa dela pi mushterive, një mas një të të ardhë. Allahu kur ta shkruje. Andaj, se si një pejneve, këtu që jemi, mas hara kur dash sabah pi shpijes, me thonë bismillah, të vëkeltu ala Allah, kjo është për dhikreve kur dalim për shpije, nëse e dim, e nëse e dim, inshallah e praktikojmë, bismillah, të vëkeltu ala Allah, me emën Zotit, Allah u t'i mshteta, edhe delti dere, kur dashti njetën tonë me bismillah, të vëkeltu ala Allah, Allah u t'i mshtetem, e shef pas nësi qelen dyrt e jetës, me senzor, veç t'i afrosha e qelen, një pas një, edhe vetë shkojnë të duretu punt. Po edhe momenti kënë ngushtohen punt, për sëri ti, o Zotë ty të mështetëm, ndimo të kalimin e kësoj pengese. Dhe të gjitha pengeset me lejën Allahu Dhul Gjelal të largohen. Do zgjidhe situata. A ti, do të bosh edhe ma i dashun të Allahu. Pse? Se do t'ja bësht mundsh me Allahu të qef për ti vepra, sa e din, me dyriti absolute, po të qef për ti vepra, ku ti dëshmon se nevoja jote për Allahun është e vazhdueshme, është e përhershme, ku njerës mund është me thonë që, sot une s'kam nevoj për Zotin. E kum, si themi na, i kum pru pun të rezi, ta shkom puna marë edhe mirë. E stakfirullah. Thuj, o Zot, një mom, je për më bereqet, une sebepin e bona, ama ti aj që e bjerë furnizimin, ti aj që e cakton riskun dhe bereqetin. Më zgavojnë, dhe më dha, une e këmë bërë cakon pakon. Ketë përgatit në bërë me vakt. Janë përgatit për sezon. Vjenë ti s'ka sezon, si kushe përshërë më tash bizniset tona. Ketë i kam bërë, malë një kam prua, ma gjendja politike ka bërë kërsh. S'ka sezon për kërshë. Malkiti, e ki prunë ko, dyqoni është i madhë, i mirë, ketë është, ama gjendja politike nuk një mënë. Ose përshërë më ti përgatit është përbohë, ba djava që ki malin ti. Andaj mësum shtetë në vetë vetën tombe. Asë fuqit e tuja, asë malin tanë, asë përgjit e tuja. Po bënë e sebepin dhe pas tem shetë ju Allahu Subhanahu wa Taala. Shkur dhe dibim se këtë gjdo shkak është shkollë në veti edhe mësim veti, po për mi përmenjë të gjitha, dy takvaloku. Me pas fika Allahu Dhul Gjelal. Mi që në vend urnat e ti dhe më dalgu për nga resa që nga ndërru Allahu Dhul Gjelal. Êshtë burim i furnizimit. O men jetë të kilaha, e gjallë lehu më khrajja, o jërzukhu minë hajthu la jahtesip. Kusha ka frigën Allahu Dhul Gjelal, kusha ka frigën Allahu Subhanahu wa Taala, Allahu do të jebë zgjidhje, i jebë rrugdale, dhe e furnizon nga e anë që ajnë mas paku prët. Habit Allahu këta që në riskon. Habit. Quditësh. Edhe jetë e përdishme, e zakonshme, në vazhdimisht, në e pëshembuj të shumët, se risku dhe vjen qudit, vjen nga e onë që e zakton Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj, gjithë na duhet mundohemi që njetën tonë më zbojt shka kë pasuria e të nalargon neve prej takvalokut. Fatke cisht, po flasëm për këtë shkupin tonë, njofi mjërës, që sa ishin dvarfur, ishin gjamisë. Ishin në gjliseve, ishin dinit e të fejsë, ja kishin gajle kësaj ti dinit. Pak Allahu Dhul Gjelal i gëzoj me pasuri, e hipën pak manalt. Tashmë ata s'kan vakt me ardhë në gjami, s'kan vakt me ardhë me gjiset ilmit, s'kan vakt me muar me punë të fejsë. Andaj, ky që Allahu e gëzoj me pasuri, vese me shtu takvallokun, vese me shtu ibadetin, dhe se mi shtu punë të mira, aj atë pasuri që e ka e hargjën haram, edhe atë iman që e kishte, që jasoli këtë pasuri, atë takvalot që e kishte, dhe jasoli këtë pasuri është e hangër të hargju kadar-kadar, dhe sa të bere në bandash, në bere zera. Andaj,
Takualloku është burim i furnizimit edhe i bereqeteve, shkak prej shkaqeve që na sillin bereqet në jetën tonë. 3. Kam frikë të numëru, të dal minus të secila. Kina me dal në fund që veç në rahmeti Allahut që na jep e na man tokë, se për ndryshe ka të shofsh minus. E treta, pra të thash edhe minus, vizita e farefisit, kujdesi për farefisit. Le del dikosh le thot që unë jam plus, ta që ndodhëm, të vizita e farefisit. E më unal me vet, kur rekon të në vizit të migja herën e fundit? Kur rekon të i vizit të tezja herën e fundit? Mëse përmend dashmën edhe vdekjen, a ne smundje, mëse përmend, kështu, lilla, filla, thjesht, je qupit e shpia, me shku të migja me nejtë. Me shku të tezja me nejtë, me shku të hala me nejtë, me shku të daja me nejtë. Na e shohin vetë, se si në shef familjen e vetë. Që kur i vinë djemë të tezës, kur i vinë djemë të migjës, kur i vinë djemë të dajës, kur i vinë djemë të halës. Edhe në, ma ishë ku shkonë edhe ki. Andaj, fatkesisht, shumica dërmuese e triven këtë fushë, këtë medan, janë shumë minus. E tash lipti bereqet e furnizim, ndoshta na shpijat e mdoja i kina bo, ma të mdoja se i kemi pas, ama i kemi zvoglu zemrat. E tash misafiri nuk shkon edhe nuk vjen për shpijen e madhe që e kemi. As, për shkak asaj që e qesim sofer, a i vjen për lidhjen farefisnore që e kemi, atë lidhjen e gjakut, normalisht për i Zotit. E kër i kishme shpijat e vogla, e zemrat e mëdha me iman, e me gjumër të lëkë, kështë i mësafir për natë të shpia. Kur i rritëm shpijat, e shtum luksuzin, e dopsum, e zvoglum zemrën, e dopsum imanin e gjumër të lëkën, sot s'kemi më mësafir të shpia. Bile dhe kërë në thirin, dikush më atë mësafir, i thëmi, e, hajti, në të vi gratë të shpia, unë e ti përdarim kafe. Ose për shembull, e thirë kanë që e ki akraba ose shok, hajta po shkim ma ongër bukë në restoran. Pre dukurive matë këshia që janë të prafë vazhdimisht, të e largu bereqeni për shpijave tona. Vese na me thirë farefisin, akraban, shokun, kolegun, gjematin, hoxën, profesorin, shpi. Edhe me ndëru shpijen tone me mësafir, me ndëru shpijen tone me mësafir. E pastaj bereqeti i shërbimit të ti mësafirit ndatë këtë familjen, duke fillu për të gruja që e përgatit drekën. E te që e sjell furnizimin, e fëmija që e shërben sofrë, dhe e shpija vetë kushtrohet sofrë, këtë kanë bereqet. Çdo antar i shpijis, një ka një fiton, prej gostisë që ofrojnë mësafirit. Në këtë këtë bereqet e morna dhe jashim i restoranave. Pra atë qka këta shko restorana bolë, se këtë parët e tonët, bereqeti tonë një hapën atyve. Vese me enda në shpia tonë, edhe normalisht, a krasohet ushqimi i shpis me të restoranit? Ska asohet. Për shumë arsye. A dhe mos mendoni se kjo është trend dhe është moderne, me hangër bukë të restoranë. E kjo ka dhënë se ti je klasë e nartë, se ki pare, se ha mbuk vesh restorant. Jo, Allah. Kjo është delim për Zotit. Me largu bereqeni për shpijave tona. Kur çdo që je ti, pa marë parë që sa ki, kur thilish mësafir, thire në shpijen tone. Nëse do me nderu mësafirin, ndere në shpijen tone. Realisht ti me ketë e nderon vetë vetën dhe shpijen dhe familjen tone. Andaj, mësejeni si regull, mos lejoni me hy në filmat të asoj që është moderne, me thirë mësafirët nga për restoran. Bili, bili tash, edhe kjo pëndodhë fatkesisht, edhe iftarët që janë sofrat bereqetshme, edhe ato mos për i bëjmë nga për shpia, edhe ato nga për restorana, edhe pas të s'ka bereqetë. Vet e kemi përzonë bereqetin për shpijave tona. Vet e kemi largu bereqetin për shpijave tona. S'na ka faj kërkush. Andaj, kujdesi për lidhën farefisnore, vizita atyre dhe thiri atyre vizita ti, ti japim bereqet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të cilët e erham,
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se husnul khuluq wasiyatul arham yu'ammirani diyar wa yutawwilani fil amar. Se sjellja e mirë edhe kujdesi për farefisin e ngrisin bereqetin e një vendbanimit edhe i zgjasin ymrin e një njeriu. Ande kujdesi për farefisin ta zgjat ymrin, ta shton bereqetin edhe ndihmon të përparosh në jetën tonë. 4. Istikfari dhe teubeja. Po, sepse ne jemi krijesa që bëjmë gjunahe, bëjmë gabime. E gabimet tona janë shkak që Allahu na e lidh, na e ngushton burimin e furnizimit. Andaj, si që ka në hadith për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, se Allahu nuk janë nalë furnizimi i krijesës përveç se për një mëkat që ka bëaj. Edhe këtë ka qenë regull të muslimat e mëhashëm. Krejt dështimet e veta në jetë i kanë lidh me gjunat që i kanë bo. Edhe më njerë kërë ka pas se është të dështu më një pun, ka botobe dhe istikfar. Edhe ka këngu fali për Allahot, edhe Allahu ja ka hap derën edhe ja ka zgjidh problemin. Thëtë Allahu Dhul Jelal në surën Nuh, En istaghfiru rabbekum innahu kana ghaffara. Yursili s-sema aleikum midrara. O ju mditkum bi emwalin vë benin, o e gjallë lëkum gjennatin, o e gjallë lëkum enhara. I tha Nuhi a.s. popullit vetë, o popull jenë, anis të gëfiru rabbekum, kërkoni falet e zoti juaj, thuni as të gëfiru Allah vë të ubilej, kërkoni falet e zoti juaj, jursilis se ma alikum midrara, va qënë qilin në rejtë të bolshme, o ju më ditë kumë bi emwarin vë benin, o ashton pasurin dhe o ashton fmit, o e gjallë kumë gjennatin, o e gjallë kumë enhara, ju jep kovësht e bafshe, edhe ju jep lumej. Andaj, kush s'ka pasuri, le të bën istikfar, kush s'ka fmi, le të bën istikfar, kjo ajet, edhe ata që kanë provu, të zbatojnë porosin e këti ajet, e kanë zbulu, e kanë vërtetu, edhe e kanë kuptu bilshëm se me të vërtet kërkimi i falës prej Allahut ta shton riskun, bereqetin dhe të shton antartë e familjes dhe të shton fëmijët. 5. Bamirësia ndaj nevojtarëve. Të bësh mirë të ngratëve, skamnorëve, jetimave, grave të dveja, smurëve, gjithve që kanë nevojë për ndihmën tonë. Mos kurse. Hal jazaul ihsani ila al ihsan. Thëtë Allahu Dhul Jelal, a nuk është shpërblimi i të mirës e mira, po ti e bën një të mirë të kufizume, e fiton një të mirë për Allahut pa kufi. O, musliman, këthjelu, hapem trunin, hapem mendin, kuptoj pak ma mirë gjonat, ti e jep një dinar, e Allahut jep pa kufi dinar, a ki men që ti nalësh edhe nuk ndimon, kur ki mundësi me ndimon, Hal jazaul ihsani ila al ihsan. Shpërblimi i të mirës a nuk është vetëse e mira? E pastaj sa ajete ku Allahu Dhul Jelal i nxit besimtarët me dhon nga pasuria që Allahu ua ka dhënë. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kur i përshkruan besimtarët e devotshëm dhe për asaj që na ja japin ata ndajnë. Do thot pasuria s'qen ka malli jot, po Zoti ta ka dhënë. E pre asaj që ta ka dhënë Zoti, ti po jep tjerëve që kanë më pak se ti dhe që kanë nevojë për pasurinë që e ke ti. E këtë pasurinë që ka dhënë Zoti, ti kur e jep atyre që kanë nevojë për këtë pasurinë që ta ka dhënë Zoti, atë coset, atë shtohet, atë paksohet, atë rritet. Para më do Zoti ta ka dhënë, pe asaj që ta ka dhënë Zoti ti po jep. E Zoti pastaj ta kompenzon dhe ta shumëfishon. Ma naqasa malu min sadaqa. Nuk paksohet pasuria të dhon sadaka. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo ditë në mëngjes vin di melaçe dhe bëjnë dua për secilin prej neve. Për atë që jep dhe për atë që sjep. Ama dy dua që dallojnë njëra prej tjetrës. Për këtë që jep thot Allahumma atihi munfaqan khalafa. O Zot, jepi, këti që jep, dhe kompenzoja, zëvensoja që ka dhonë.
e këti që sjetë kobratit, thot me leku tjetër, Allahume atihi mum seken telefa, o zot, këti që i dhaë, e ki nuk dha, hargjoja atë që e patë. E të është i zjedhë, a dënë Allahume të kompenzua atë që e ki, e që e jepë, apo dënë me humbe dhe atë që e ki, nëse jepë, Allahu të kompenzon dhe të shumë fishon, nëse sjepë, atër atë kime argju, asë tisë kime apo hajrin, e asë tjesë kanë me fitu për asë e pasurje. Men ju kridu Allahe kardën hasena, fë ju da i fe lehu adhafen këthira, kush i jep Allahu të borç, e Allahu të shumë fishon ati. Të shumë fishon ati. E dini të regimin që lidhët me këtë ajet, ishte një sahabën Medine, quaj Ebu Dahdah, kërë ndëgjoj këtë ajet, tha, Allahu, men jukridu Allahe kardën hasena, Allahu kërkon borsh për neve, tha, po, për nga meri së losën, borsh, jo për vete se Allahu ka qitë edhe tokën, s'ka neve për osin tonë, po, inkurajim, nëzitje, andaj që kur ti jep sadaka fukaras, sikur se, ashtu du shta ndjesh, sikur se jetu i dhonë, Allahu dhul gjelatë. Për shembull, një njeri që ka pak pasuni, kur është manqef, kur jep ngrahtit nevojtarit, apo kur i vjen rejni një kolegës vetë që ka qenë ma i pasun se ki, ma i forë se ki, mi po qef, për një arsye të caktume, ka ra, edhe tash ka nevoj me ndimu. Ti ndije shumë i gëzum edhe kenar që ta sjelli Zoti ditën, me ndimu filonin se filonin me emën i pasun. Ama që rënë zër e pat nevoj për mua, e unë tash e një mua. Kjo është do më dhonë krenarje madhe, se ke një mua në matë fortin se ti. Ka ardhë rejni ti, që nuk je i forë sa aj, me një mua që është ma i forë se ti. Se për fukarat, po se po kemi një mua. E tash kjo është me të botë i krenarë, që ti po jep Allahu të dhullë gjenarë, për nëjë qive dhe tokës. E tha, Allahut me dhënë bosh, tha, po Allahut. Tha, ja Resul Allah. E kam një bafë që me hurma. Vallaj, kam vonë sahabët shembul që kur i lezem nuk na besot, a këtë kanë dollë se do të ketë musliman dhe kanë dëshmu një gjotë ju. Edhe prashka kemi nevojnë a shpesher një ra zemrës me dorë, me shkun, ka pak se si jemi në terezi. Në ka marrë dunjoja për para. Me veshe me hundë. Si jemi në terezi. Kutim që na i bëjmë parët. Edhe për neve më varët sa kena me pas pare. Tha ja Resulallah, tha e kam një bafqe, bafqe ma e mirë me dine. Ka 600 pëmë hurmave, 600 pëmë hurmave. Një pëmë e hurmës, dhe thot minimum një 10.000 euro t'i qetë. Se hurma është kete për e qeshme, pite rojnët e dertë e diktë. 600 pëmë, 600.000 euro. Pra fërësisht, edhe pse në atë kohë ajo është edhe me e vlefshme, sa atje s'ka gjera tjene për e shkurmove. Tha e kam bafqen më të mirë me dine, 600 pëmë të hurmave i ka. Ketë për e ja për Allahum dhe gjelar. Edhe unis, tu vrapud me shkute bafqe e vetë, në bafqe që në gruja dhe fmit e vetë. Tu punohet të hangër për hurmave që ishin në bafqe. E i tha grujës vetë, oj gruve, dilni ma shpet për bafqes. Se këtë hurme e këmë dhënë Allahu dhu gjelë, më spek një kur gjonë. A të këtë marrë do hurma në skutache, që themi na, adinë, se kur s'kiti i shporta e në skutache. Tha shprazi kejtjene, tha se e këmë dhënë Zotit, ma. Ska me marri që asë një kokër. Na shka bëjmë, kur dëna me dhënë, i qesim partë për gjepit. I kërimi kemi 1.000 denarë, për shumë. 100 i japim, 900 i nalim. Timat, që në të pëjmë në i japim. Pra që ka keni vërejt, kure bënë në projektin e sandukeve, sandëqeve, të e këtë këtë u gëzumë. Se e mashtem vetën. Se ka 10 dinar, ka 10 dinar, logarizim që kemi dhonë sa ta ka. Se ma shumë, me në prejk pak ma shumë, së në ngonë nefësi. Se nefësi e kemi ushqy na me dashuri për pasuri. Së në ngonë nefësi. Andhe ku ke puna 10 dinar, këtë qef, suj. Em kina me kontribu edhe ka pak. Se lodhim nefësin shumë.
Që kjo është mesazh indirekt që na e japim, po se kuptojmë se na alam gjumë jemi, ala si kena kuptu mirë. E kjo sahabiu tha, jo, tha, ketë hurma që kinë skuta që derlin bavë që lëni. Ja kam dhënë Allahu Dhul Gjelal. E tha për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, kem min idhkin rëddah le bidatah fil gjennet, sa kalavesha hurmash fitoj e bidatah në gjennet. Kë jetë edhe miliarderi ma i madhë, Rockefelleri po vdes, 101 vjetë ka jetu, ku ka me shku ma shumë, sot ka shku të zoti vetë, ajo pasurija, ato banka, ajo ndikim që ka pasë, mos i ban dobi, ajo është edhe zoti vetë, ajo është edhe punë të veta, edhe na kina me vdekë, edhe na kena vorë kina mi, një ka një, se cili për neve. Këta që kena me bo në dunjën, ka me na me në dunjën. Bile, kanë me na përqesh punë të tonë atë dunjës, fmitë të tonë, që baba, pare ka pasë, ka ditë një shmitë të ndreqe. Pse? Kanë dru stili. Baba, ka pasë pare, që fakt kerit keq ka vozit, pse kanë dru stili. Fmija jotë së të vlerëson atë që ti e ki bo për tonë. Fmija jotë, i jotë e së të vlerëson, po tjerët, të harojnë më njëherë. E di një kush nuk harohet në dunjo, veç ai që ka dhonë. Po, filoni, filan gjamije, filoni, filan shkollën, filoni, filan rrugën, filoni, filan familën, filoni, filan spitali, filoni. Ai s'harohet. Ai që ka dhonë për pasurisë që ka dhonë Allahu, ai s'harohet. Ama ti që ke bledh pasurinë më knaqë vetë, si të vdesh, kur kush më s'përmend. Për të Allahu, oho, plus, logarin që e kje, ku e ke fitue, si e ke hargju. A ti ki më bu pishvan. Andaj, kur të vendoset i vdekuri, kur të vdes i vdekuri, dhe të mire shpiriti nga melekul moti, e dini që cire kam qenë kërkesa e parë e ti? Cire kam qenë kërkesa e parë? Më këti prapë më dë një. Qka me bu? Me dhonë sa da ka. Me dhënë sadaka, se e nëzë e kuptën se ka pasë mundësi shumë ma shumë me dhënë, ama s'ka dhënë. Ka me deshë me dhënë atëherë, ama vonësh. Andaj, sebep i risku që ka me u dhënë tjerëve, se realisht nuk jepë njeri u jepë Zotit. Edhe paramendoni si ta këthenë Zotit këtë mirë që va bënë njëzë. Gjashtë, me shpenzu në rrugë Zotit. Kur themi në rrugë Zotit, janë dy gjera kryesore. E para është thira në Islam, e dyta është gjihadi në Islam. Me të parën e përhafja në Zotit, me dytën e mbron këtë veprim, thiri në rrugë Zotit, se dikush mënalë, nuk do në me të lanë. Andaj është gjihadi me mbrojt thiri në Islam, që me deportu fjallë e Zotit, shlirë anën banë botës. Edhe zakonisht Kur'an ku përdoret fjala fi sabilillah i ka këto dy kuptime. Thirën dhe gjihadin, normalisht dikush për ulemave përmen edhe haxhin. Dhe pra çka prej mejdaneve që më shumë ti kemi nevojë na më dhon, sot është nevoja për thirën islame. Edhe ku thihet thirë islame me zbërthy aty është një det i muhabet. Është një ditë i muhabet. Prejte, dhe dhëtë fletushka, që shtypet edhe shpëndat, dhe i tek universiteti. Krejt që ka ka, dhe më thonë, është thire islame. Po, fatkesisht tu zakon e shumicë e njëzve tonë nuk e kuptojnë. Edhe nuk ndihmojnë. Andaj na, si o gjallarë, të e pa të rëndësishme shkollimin e studentave, shkollimin e fëmijëve, djemve dhe vajzave tona, imi mundu vazhdimisht që një pjesë pasurisë e muslimanve me orientu ka stipendimi i studentave ose ofrimi i kushteve për shtashme që studentat me vazhdu shkollimin e tyre. Pse? Se një popull nuk mund garanton ardhmëri nëse nuk ka popull shkollum. Populli pa shkollë, andaj kjo për ju të rritë këtë vlenë. Ju që keni lënë shkollat, ju që të keni një shkollat, hesh për flasë për fakultet e për pjekë.
se deri në shkollë të mesme është obligative. Mos mendoni se keni bo hajër. Mos e mashtroni vetëm në barën, spaku. Ju e keni godit popullin tonë prej mas shpine. Në të mendua që jena për para, se ju kena juve mrapa. Ju vese me në shty neve për para me shkumanalt, ju për në bini me thikra për mas. Pse se zvazhdoni shkollimin? Edhe dështoni këtë mejdan. Pse s'keni sapër? Vetë pse s'keni sapër? Se se të qoni herën te sati me shku në shkollë, se ju flenjet. Se derin dytë natës rinin qajtore të bëmë abet. Në kjo është një mejdan shumë i madh i ndihmesës së një ardhmërit një popullit. Dhe fatkesish për shemëll, kur flasim për këtë projekt, mas paku njerëz i mund është me gjithë me të një mua. Se mi pashtë një 100 studenta, e me indimu ka 50 euro, janë qka 5.000 euro në mujtë. Janë 60.000 euro në vjetë. Sot mi përmenë 60.000 euro për një projekt, 100 studentave, ndoshta duhet 10 vjetë se një mbledhë 60.000 euro. Ama kjo është projekt me rëndësi, se ti jetë t'ja forcu zemën një popullit, jetë t'ja forcu trunin një popullit, së mundet mu zhvillu një popull pa trunë dhe pa zemër. E shtresa e shkolluar e re, që normalisht e ushen atër edhe me dinë dhe me iman, është tamam përgatitja e një popullit me zemër dhe mendje të fortë. Se numri i madh është trupi, ama numri vetë vetë ju, pa zemër dhe pa mendje, nuk të sosë punë. E nëse kemi nga trupin e madhë, atë duhet me pasë edhe zemën edhe trunin që i përshtatë e trupit madhë. Për ndryshe dalim debila, dalim si popull, idiot, me zhvillim të vogël intelektual. Edhe kjo pëndohë të na. Edhe normalisht pasaj, ata që mësojnë para përqenjë me mashtru, me vjedhë provim, me hile, me hije dhe me darbi provimit. Me të njofë që me marë notën. Se nuk më harohet njëherë batirë dikush, tha o gjo, filan profesori, pa shumë ja është për provim. E kemi marë veshë që ajë veshë ti të respektan. A mund është betë ndërmjësësh, se veshë atë e kam notën e doftë. Edhe kjo ishte kërkes shumë e pavend. Mirë po hatri madh hajtë e thiri profesorin telefon. Si ja e mirë shnash ratë, po gjo, po te si e mirë që. Qa ajdova, thash, njoni për më të ka thonë këshu shumë, thash, hoqë edhe tja, normal, edhe unë e hina të kuqe, hina gabim. Ta një mëjë gjematin, ti ta shty profesorin, dëboje pa drejtësi, ti apë e notë pa merit. O, thash, hatë një malë, se di se gabim edhe unë jam, se kësë është me vend, së është me rend. Nuk është dhe drejtë. Me lip notë për hatër, se notë të ndut me meritë. Pse, se nëse këtë hishë salë të operacionit, e dujtë me për operacion, shak ka me të kujtu ti, ka me të kujtu qesja me farët që ke dhënë në shvetë profesorit, s'kujtojtë mësimi. Edhe zishë ka me bo koqitësh. Ate ti bo është pacienti, jo mjeku, ti bo është pacienti që du është mushnoshe, jo aj që është ishtrim, fatkesisht, e ta është njëzë i bilmeza e mbo doktora shkence. Kur s'ka prej klibër me dorë, u bot doktor, pranda. Paradoxit e kësaj kohë, fatkesisht. Si dhe qëfë dhe punë e thirës islame, në vendet tona, fatkesisht shumice e muslimanve nuk e kanë kuptu se kërkon dhe meriton përkrahje dhe ndimes. Dhe aty është bereqeti i pasurison. Shekhi Ibn Bazi, rahimullahu ta'ala, kur vdiq, Allahu dhu gjelal, e shpërbleft me Firdaus për kontributin dhe angazhimin e tij të madh që ka marrë thirrjen islame. Gjithë rrogën që e ka marrë, normalisht si nëpunës shtetënor në një shtet të pasur si Arabia Saudite, do të ka pas rrogë të madhe. Gjithë rrogën e tij që e ka marrë e ka dhënë për ndihmë thirrjen islame. A dini çka ndodh? Merret vesh, mas vdekjes së tij se nuk është ditë. Merë dhe se mbi 1.000 hoxhallar në Afrikë i ka mbajt Shekhi Ibn Bazi me rrogën e vetë. 1.000 hoxhallar. Pse?
se shumë është e thjeshtë matematika. Nëse do me pas në zans, zel shumë shkaft, merë një profesor të mirë. Na po themi, për shumë, kur dojna na me e mësu fëmija jonë anglishtën, e lipim kursin më të mirë. Sa 300 euro, s'ka problem, 400, s'ka problem, 500, s'ka problem. Veç, ku lipim për informatikë, ose për dojnë, shka do qofë pi, gjerave që kemi nevoj, na jemi të gashme pakujtë edhe, normalisht, ku pakum ma shtrejnët, na mendojmë se atje është ma mirë. Veç të hoxha kemi qef papare. Pse? E dini pse? Nuk është këtë nëshmim për hoxhën. Kjo është nëshmim se ju nuk e vlerësoni ilmin dijen që vajep hoxha. Kjo është nëshmim i dijes, jo hoxhës. Se me gonë se ju e vlerësoni dijen fetare, ju pasurin matë madhe që e keni e pëni hoxhës, që vam sënë fejmë. Përshka këtë dijes, jo përshka këtë hoxhës. Ama pse ju nuk e vlerësoni ilmin, një normalisht edhe pa para dhe du të me i lutë në ardhë. Ama kështu jemi na hoxhallartë se kina marë amanetin prej Allahu do gjelal e prej pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem me qumë vend, se kina bo për pare. Se thot pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, shembull jem dhe shembulli i mëjtit em, o shembulli një njeri që ka dhez një zjan, e mundohen mushkonjat e mizat me hinë në zjan, e unë i kapi dhe i largoj për zjanit. Për qëtë ne ju lutim juve? Për qëtë themi në hajdin gjami, hajdin dërës? Se na pistartë kemi dash për i rëzotit, jo për i rëzpareve. Edhe se kemi lidhë na këtë lidhë tonë me dinar, edhe një alhamdulillah. Që nesër më së të më thuj, të kumë paguit, se kështu është i dojë, të kumë paguit, që, 10 eurot e tuja, apo muaj kanë mu, kështu me imamlartë e tonë e bëjnë gjemati, fatë këtësisht. Edhe që këtë gjendje kanë herët, thamë për vetë, alhamdulillah, që jam në punës, i gjamisë, se shumë është zorë me të ru, 10 euro jebë në vjetë, thotë kumë paguit, ka dalë me të shakë i paguiti. Të e të ditë që këfar shërbimi të marë, se gjdo shërbim i vogël është minimum 10 euro. E ti në vjetë pagun 10 euro dhe tash e përmenë, tërpë është me folë. Andaj sa e vlerësojmë na dijen, a që e paguim. Pra të shumë është më nësi të shikoni ju sa e vlerësoni dijen. Hajde të bim shkotë të tjera dhe se. Shtatë të angazhojmë zemrën me adhurim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kana hammuhu al-akhirah, kush e ka preokupim ahiretin, jema Allahu wa jala Allahu al-ghina fi qalbihi wa atat ad-dunya wa hiya raghima, kush e ka preokupim të vetin ahiretin, Allahu ja mbledh punt, ja pasturon zemrën edhe i vjen dynjaja përdhunshëm. I jenë të komët, besimtarit dhe vërshëm. Kushe ka qëllim dënjon, ja shka përderet punët, ja varfënon zemën, edhe nuk merë për dënjos ma shumë se sa i ka caktua Allah. 7, 8, një qaj, martesa për beqartë, cjellë riskë, fornizim, bereqet, tëtë Allahu dhu gjelal, wankihu l-ejama minkum wa salihina min ibadikum wa imakum, in jekunu fukara, jugnihim Allahu min fadli. Martoni djemë dhe vajzatë, nësë janë të varfën, Allahu i pasuron nga bereqet i vetë. Andaj martesa sjellë bereqet. Martesa sjellë risk, që beqartë mos të banohen, letë kërkojnë prej familjeve martesë. Nuk ka nevoj palat, mjafton një dhomë. Nuk ka nevoj shumë altan. Altani ma i madhë është devotshmëria jote. Dhurata ma madhe prej gruës është ndershmëria e sajë. Mëse të proni me gjera formale, me gjera si përfajsore, kërkoni ato që janë thelpsore, dini, imani, kultura, edukata, akhlaki, ndërshmëria, ato e bën një familje të gëzuar, të lumtur. Pasuria, fama, bukuria, këtë janë kalimtare, ato shumë shpejt, bon penges, bon shkak i vuajtjeve në familje tona. Dhe 9, haqë dhe umre, një parherë pas herë që bohën, sielin, bereqet dhe largonin varfnin. Kush ka mundësi me shku haqë, mos të avonon. Kush ka mundësi me shku umre, letë mos të avonon. Letë kryin haqë edhe umre, ato ajo pasuri që shkon për haqë dhe umre, e këthen zoti. Mëse meno shumë, i ki 1.000 euro, shkon umre. I ki 3.000 euro, shkon haqë, mëse meno shumë. Sa ma shumë që e menon, qash ma shumë e vonon.
sa më shumë që e vonon, vjen dita bosh pishman, pa e pishmallok do bizë të banë. Dhejt, gjihadin rukë Zotit, një ka nëtonë Allahu dhujarë më gjahidit, furnizimin e dhërisko. Nuk ka njëri që është njësë rukë Zotit e ka metë pa bukë. Ska njëri. Nëse je njësë me dhonë jetën për Allah, sigurisht se Allahu këtë tjera të ka me t'i përësu. E një mdhejta, kur t'kish nevoj, varfni, veç Allahu t'lutjo. Kërko për njerëzve, ama veç Allahu n'lutje. Veç Allahu n'lutje, se aj ka bol. Edhe t'alargon varfnin nga nuk e kujton, nga nuk e përët. E dymdhejt e hijrejt në rukët Allahu subhanahu wa ta'ala, e braktis një vend keq, përveshku një vend të mirë, edhe e tërëmdhejta veprat e mira, i badetit e shumëta që i bën besimtari, krejt këto, ja hapin dyrt e riskët dhe furnizimit dhe do thot jashtojnë bereqetin pasurinë të tyre. Pak u zgjat derisi me këto shkaqet, po janë me rëndësi t'i përmendim dhe ju t'i kujtoni, dhe ju t'i përsëritni, që do më thonë dal nga dal, faktisht t'i bën një pjesë të angazhimeve tuja fizike, edhe këto shkaqe që pasurinë të cilën na e fitojmë t'ket bereqet, edhe t'ket mirat e Zotit, edhe t'ket dobinë e vetë, edhe t'i gëzojmë i asoj, jo vetëm dunja, po t'i gëzojmë edhe ditën kur dalim para madhisë Allahu subhanahu wa taala. Allahu na shtov dijen e dobishme dhe veprat e mira, na dhash sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur se na ka dhënë në këtë xhami, mësojmë dijen e Allahut, Allahu na bashkoft në xhenet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala ala sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Tonën tjetër ndrohet saati, kështu që desi është mas akshamit. Sikur se dini ku ndrohet saati, ndrohet edhe orari. Se atësia shkon në vonë, atër desi është mas akshamit, inshallah.